Kur flasim për një arrogancë të pushtetit, është edhe kjo që vjen nëpërmjet deputetit, i cili pretendon të jetë një lloj opozite brenda vetë maxhorancës, Erion Braçe, i cili pasi një prej aktivisteve më të zëshme të protestës e cila vijon prej tashmë 30, më shumë se 33 ditësh në sheshin para kryeministrisë dhe jo vetëm, por edhe një aktiviste e shumë protestave të tjera për të drejtën qytetare, Arvina Lleshi, pasi kjo e fundit nuk pranoi t'i jepte dorën, pasi pati një diskutim prej më shumë se 5 minutash në hyrje të kryesisë së kuvendit, nuk dënjon ta konsiderojë të paedukatë apo ku di unë, pse? Sepse ajo si protestuese nuk mund t'i japë dorën dikujt që i kërkon dorëheqjen. Nuk mund t'i japë dorën dikujt që shprehet se nuk na përfaqëson. Qëndroi si qytetare, i tha kërkesat e saj dhe dëgjoi atë çfarë ai kishte për të thënë, ndonëse këtë herë nuk ishte siç e kishim pritur Arvinën, pra nuk mbante me vete vezën e famshme, vezë me të cilat deri në këto momente ka bërë kërdinë duke ndëshkuar secilin pra, prej deputetëve të cilët nuk përfaqësojnë qytetarët në parlament. Jam i zhgënjyer pak me Arvinën, prisja që ta kishte një vezë me vete. Deputet i shitur! Deputet i shitur! Më në fund ju kapëm! Më në fund ju kapëm! Ja këtu. Pse i fshiheni popullit? Pse i fshiheni popullit? Pse i fshiheni popullit? Mos qesh fare. Pse i fshiheni popullit? Pse i fshiheni popullit? Pse i fshiheni popullit? Dje ku ishit? Dje ku ishit? Dje ku ishit? Parlament, nga dolët dje? Nga dolët, më fal. Nga dolët dje? Nga dolët dje? Nga dolët dje? Nga cila derë dolët? Nga dolën kolegët e tu? Nga dolën kolegët e tu? Nga dolën kolegët e tu? Nga dolën? Nga? Unë isha te Toptani, isha te dalja nga bulevardi, isha nga dalja e PD-s, keni dalë nga çdo vrimë e mundshme. Po, shumë gabim bën, po. Po të Po. tjerët të respektuan ty? Jo, fare, absolutisht jo. Minimumin e respektit. Kam patur respekt gjatë gjithë kohës, se po mos të kisha respekt, kolegut tënd Tërmet Peçi do ja kisha thyer vezën në kokë. Të them një gjë. Po mos të kisha respekt. Afro pak më që të më marrësh. Jo, po, ja, prandaj po e bëja. Po, Që? po, patjetër. Ti ke gjithë të drejtën të kundërshtosh, protestosh, Po, bësh çfarë të duash. po. Pa asnjë lloj problemi. Po. Po në momentin që ti qëllon me vezë, Po. normalisht Mbaj nuk bën përgjegjësi mirë. ligjore. A Jo, ka nuk përgjegjësi bën- ligjore jo, për jo, të? Një sekond, një sekond. A ka përgjegjësi Tani vëre ligjore? veten, Po. vëre veten Po. në vend të atij që ti qëllon me Po. vezë. Sikur ai ta Si marrë ishte vezën, diskutimi të lutem, të lutem, me atë të lutem, deputetin? Të lutem. Po. Sikur ai njeriu, jo deputeti, ta marrë dhe ta kthej vezën mbrapsht. Po. E di për çfarë dënohet ai? Po. E para për dhunë gjinore. Po. E dyta për akt sulmi Po. ndaj teje. Po. E treta që është akoma më rëndësishme, për ngacmim seksual tha një shoku jot aty. A, jo, jo, Po, një tani sekond, pra, ngacmimi një sekond. seksual është tjetër Një gjë. sekond, Jo, shkojnë këto tre gjëra, nuk, shkojnë po. tre gjëra tha ai shoku jot, jo unë. Cili shok? Një shoku Cili? jot dje që kishte mikrofon Po, në dorë qa tha? atje. Tha eksaktësisht këtë që po të them. Mos unë. më ka ngacmuar Tani- ndonjë seksualisht, tani, e ke të shumë gjitha- gabim. Tani të Mos gjitha e këto që kanalizo bën ti- bisedën në atë tani, lloj të lutem, të mënyre. lutem, Jo. Tani të lutem. Jo. Të gjitha ato që bën Po. ti, Po. ato që bën Po. ti, ti i quan legjitime. Po. Kurse të gjitha ato tjera që bëjnë Unë? ata ndaj teje, quhen krim. Dëgjo, nuk më Quhen ke krime, dëgjuar, kupton? e ke shumë Jo, gabim. një sekond, Kam një sekond, patur një quhen diskutim krim. me policin Të dhe i lutem, kam thënë, quhen nëse krim. unë kam shkelur Nuk kam ligjin, dëgjuar ato mbaj që përgjegjësi nxjerr ti, ligjore. ato që nxjerr Çfarë ti kam atje. nxjerr? I ke Ato parë? që nxjerr ti atje. Pse na i shani kom- Ato pse që na i nxjerr shani ti atje. protestuesit me mesazhe? Si me mesazhe? Me mesazhe, pse na i shani protestuesit? mua? Po. Kush më Pse na i shan? shani? Kush më shan? Po turp të vi, Kush turp më shan? të vi, Shahe. turp të vi, Po pse të turp, vi turp? turp, Pse të një vi deputet shan Si? protestuesit, Po shan po ty, qytetarët, s'të vjen turp ty unë që s'po më të shan shaj, mua? nuk po të Ti- shaj. Ti që më shan mua. Kur të shava, Ati qa të që thash vjen unë? në rrjetet sociale dhe shan. Qa të kam thënë? Po ja kjo që i the deputeti i shitur, i kujt jam shitur? Ua, Kujt jam shitur? ua, Kujt ua. jam shitur? Po ju nuk jeni një, Po kujt ju jam jeni të shitur? gjithë, Kujt ju jam jeni të shitur? gjithë, pa Kujt jam përjashtim, shitur? ju jeni të Kujt, gjithë. kujt, kujt? Do thras popullin, Ore, do ju këtu, sjellin këtu. faktet, Po mi do mos thras thuaj popullin, do ju sjellin Po ti duhet faktet. kesh fakte. Jepni Minimumi dorëheqjen, duhet kesh fakte. largoni nga kjo qeveri minimumi duhet kesh- kriminale. duhet kesh Largoni. fakte. Çfarë mendoni Po thua për protestën? kriminale. Çfarë Po thua mendoni për kriminale. protestën? E drejta jote, më E drejta çfarë ime. duhet? Vetëm mos shaj, mos Nuk kam shar, nuk kam fyer, nuk kam shar, nuk kam fyer, nuk kam shar, nuk kam fyer. I bën dot katër gjëra. Jo, këtë me vezë nuk e bëj dot. Mos fye, mos sulmo. Këtë me vezë e mbajta, e mbajta vetën një moment, e mbajta vetën një moment, nuk e mbaj dot. Po mendo, mendo se çfarë mund të bëjnë të tjerët. Çfarë mund të bëjnë të tjerët? Çfarë është kjo? Po njeri është edhe ai, mund ta kthejë vezën po, mbrapsht. Ktheje, ta kthejë vezën mbrapsht. Shumë s'kishte po vezë. Po patjetër që do ankohem, patjetër që do ankohem. Për dhe ai të ankohet, po. Dhe fundi gjë që kam me ty. Po. Ushqimi nuk po? është për t'u hedhur. Ua, ushqimi kur flisni, flet një deputet për ushqim, po i ke njerëzit pa bukë. Se vin, I ke njerëzit pa bukë. Po I ke njerëzit pa bukë. Unë e para, pa bukë jam, po, pa bukë jam, po. Pa bukë jam. Fuqi kam. Ke? Po nga, nga të vjen? Ja, më vjen nga motivimi për t'ju rrëzuar ju. Po. Ja, qeshni, qeshni. Qeshni, qeshni. I s'kap dorë. Shëndet gjithë Jo, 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 absolutisht jo. Absolutisht jo. Jam shumë e paedukatë. Kështu është i gjithë populli. Kështu është i gjithë populli si unë. Kështu është i gjithë populli si unë. Kështu është i gjithë populli si unë. Nuk kam limite po fare. Nuk kam limite fare. Limitet janë aty ku nuk të cënoj. As nuk po të prek, as nuk po të godas, as nuk po të ofendoj. Nuk jam fare e paedukatë. Nuk jam fare e paedukatë. Nuk jam fare. Po ta them edhe një herë tjetër. Porositë e mia si po protestuese janë. Po ta them edhe një herë tjetër. Porositë e mia, mos na shani protestuesit. Mos na shani protestuesit. Mos na shani protestuesit. Nuk më intereson fare. Nuk më intereson fare. Që po të bëheshin ndaj teje, do shkojmë me vrap. Shumë mirë, nxirre vezën më gjuaj. Do shkoje me vrap t'i denoncoje. Po, ja, shikoje, ja. Është minimumi i gjësë, nuk kam kulturën tënde. Shikoje, ja. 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 Deputeti i krimit, deputeti i krimit, deputeti i krimit. Mirupafshim. Kur të jepni dorëheqjen dhe kur të zhdukeni, i gjithë populli do jetë i lumtur. Po, po nuk jepet kështu me dorë. Po s'jepet kështu me dorë. Po s'jepet kështu me dorë. Po s'jepet kështu me dorë. Po si e do ti, si, si. Dje pse u fshehët? Dje pse u fshehët? Po Ça mendimi ke? Ça mendimi ke? Ça mendimi ke për kolegët e tu? Ça mendimi ke për kolegët e tu? Fal. Ça mendimi ke për kolegët e tu që u fshehën skutave? Tani që po e përsërit, tani e rëndë. Ua, ua, mraftika, mraftika. Si të biri pika ty? Ambulancën shpejt. Aman, ja aman merrni pak ambulancën, se mos na rrëzohet. Aman, aman. Mirupafshim FLM. Ciao.